Nga java e ardhshme, Republika e Maqedonisë së Veriut do të përfshihet në temperatura përvëlluese. Agjencia e Shërbimeve të Navigacionit Ajror ka njoftuar se në 10 ditët e ardhshme, temperaturat maksimale do të arrijnë deri në 37-38 gradë Celsius. Nga tje thonë se duke marë parasysh sasin e madhe të lagështis si përfaqësore prezent nga reshjet e shiut enorme të javëve dhe muajve të fundit, ngjeshmëria e këtyre temperaturave përvëlluese do të jetë edhe më e lartë dhe rënduese për shëndetin. Nga dita e shtunë, në ndominimin gradual dhe prezencës së shtypjes së lartë atmosferike, si dhe depërtim të masave ajrore afrikane nga moti paqëndrueshëm mbi vendin dhe rajonin tonë, gradualisht do të mbisotroj mot stabil me vranësira të pakta dhe temperatura gjithnjë në rritje, të cilat në javën e dytë të muajit korrik do të arrijnë deri në 37 gradë Celsius. Dita e mërkurë, e injtë dhe premte do të jenë më të nxehta në javën e ardhshme, ku të premten temperatura do të arrijë në 38 gradë Celsius, ndërsa ditët e tjera të javës kryesisht do të jenë 36 ose 37 gradë Celsius. Ndërsa sa i përket cilësisë së ajrit, relativisht ai nuk është shumë i ndotur. Prilepi dhe Berova kanë ajër mesatarisht të ndotur, ndërsa në qytetet e tjera të vendit kryesisht ajri është jo i ndotur. Ajo se çfarë rekomandohet gjatë motit të ngrohtë është që të konsumohet sasi të madhe të lëngjeve, ujë të thjeshtë, ndërsa duhet evituar pijet alkoolike dhe pijet që përmbajnë kofein. Duhet veshur rroba të lehta, kurse gjatë ekspozimit drejt për drejt në diell, preferohet të mbahen syze mbrojtëse dhe kapela. Gjatë periudhës më të nxehtë të ditës, nga ora 10 deri në orën 17, duhet evituar aktivitetet fizike, si dhe sportin dhe aktivitetet rekreative. Aktivitetet e domosdoshme rekomandohen të bëhen deri në orën 10 ose pas orës 17.